Meta ka thënë që nëse Rama fiton mandatin e tretë do të rriqet. Besoni te kjo deklaratë e tij? Meta është të rrequr, ka një jetë të tërë që është i të rrequr. Që do të thotë nuk kam asnjë lloj dyshimi që ai do të rriqet. Zortetën e din ata, vetëm ata dy. Them që e bosh o i farë burre, po ore.